për mu, nuk është fort e rëndësishme a ngritën njerëzit në këmbë, a ma japin dorën e djathtat majt. Për mu gjëja më e rëndësishme është bëhet Alpeksi, të bëhen 26 vendkalimet kufitore, të kemi dy zyra doganore në Durrës dhe Porto Romano, të bashkëpunojmë me Durrësin për lojrat mesatare 2030. Këto janë thelbësorë. Presim që marrëdhënia juaj mos jetë motivacion për të ndërvarur këto veprime të cilat realizon në terren, duke se nuk keni marrur një falje nga kryeministri shqiptar për interferencën që bëth në zgjedhjet e dikurshme në Shqipëri. Unë kisha thënë që mbajeni analizën politike të gjithë shqiptarët kudo që janë, mbajeni mendimin kritik, po mos i shikoni raportet medias politikanëve, jo vetëm këtë rast dy kryeministrat. Le të themi me syrin e Big Brother. Me arsyrin e Big Brother. Me syrin. Ne po e mbyllim me realizëm, ashtu si që bëm këtë intervjist duke ju falenderuar për kohën edhe për durimin tuaj për të përgjigjur për debatin në Adysjenen. Faleminderit, Zoti Kurtit. Ne faleminderit edhe juve për këtë mundësi që të bisedojmë hapur dhe gjatë.